Jashtë, unë kam marrë tu në Big Brother, lene jashtë, unë luj, unë jashtë, unë lun jashtë, jetoj ndryshe, unë këtu shof, unë këtu shof që ti ke ardh me një krevat, ti ke ardh me një krevat tu, këtë shof unë, nuk shof, për se ça po jashtë, për jashtë, unë për jashtë nuk flas fare me ty, se ti ke moshën tate, ke moshën tënde, Po të shkon pak më mirë. Ke moshën tënde, ke njerëzit e tuj, as kam lidhje fare me ty. Edhe nëse do takohem në ditë rastësisht, do takohem për ndonjë shok përbashkët në moshën time, ose do takohem rastësisht me hallën po, tate. Po pra, rastësisht. Një ordiner si puna jote, që ke tregu këto vlera këtu brenda me familjen time s'ka shanse. A, pra. Ti as asnjë brenda. Ça jam unë edhe jem aty që? Ordiner, komplet, po tjetër, po tjetër. Përveç se burr si e fare, po tjetër, jepi. Që nuk mbron dot parimet e vlera njerëzore. Jepi. Do, ky është opinioni. Vlera është me vlera që ke ti? Ky është opinioni im. Që erdhe 40 ditë me krevat tue. Vlerat e tuja. Vlerat e tuja. Që erdhe me 40 ditë krevat tue. E hapi njerëzit televizorin, shikojnë Artan jo, jo, Kolën që po, qesh, po. kur një tjetër akuzon një burr për incest, Atë vajzën tjetër akuzon për familjen e vet, për kush i qesh? Ti qesh me atë. Kur e fton në hotel. Po ç'pun ka me atë është idiot. Televizorin dhe shikon po pse valla unë të mbroj? Të mbroj ti për me budallaj, jam ku e ke. Jam ku e ke të mbroj. Po ç'pun ka me ajo është idiot valla. Po ajo është budalla valla. Ai qytetin e parë që ka hyrë për mua është budalla. Me budalla. Po jo me po. Po hik se s'merrem atë, unë merru ti me te. Ja ku e ke. Ja ku e ke. Je degeneruar, po bravo pra, shef sa mirë flet ti. Artan Kolën që qesh. Unë deri tash s'të kam ofenduar asnjë gjë. Unë s'të kam ofenduar asnjëherë. Ti vazhdon, po le më ti. Beru vetë me atë. E, e ke leju vetë me bo vetë ashtu. E ke leju vetë me, e ke leju vetë me bo. Sepse një njeri si puna jote, që vjen deri në këtë ditë, deri në ditën e 45, me një krevat, vetë zgjodhe këtë punë, vazhdoje deri në fund, të gjithë, Ciao, mirupafshim, stop, mirupafshim.